Diaspora ca vendosul, pleturi vinar sosul. Ne duam tocotoi, ne do tocotoi. Ne duam tocotoi, ne do tocotoi. Sunt în greții de a trăgă de pe 10 zile. Te hoți spot, tu, Të gjë tani është në tryezën tuaj. Dhe është për turbin tuaj që nuk do ta bëni këtë, që keni lënë shqiptarët udhë të botës dhe nuk ju mundsoni as votën. Pse? Sepse keni frikë. Është shumë e thjeshtë sepse keni frikë. Kjo është ajo që ju ndal. Zgjedhjet e 2025-s nuk mund të kryhen dhe nuk mund të kenë legitimitet. E kuptojmë që qeveria ka shumë çështje për të marrë dhe të gjitha janë të rëndësishme. Sigurisht zgjidhja e problemeve të emigracionit në Italinë fqinj janë çështje me rëndësi. Por nëse qeveria shqiptare ndjen obligim ndaj Italisë dhe emigrantëve të luftës që duan të gjejnë strehim në Itali, duhet të ndihet nëse jo më shumë të paktën po ai që obliguar ndaj emigrantëve shqiptar të cilët kërkojnë të kenë mundësi për të votuar.